Përshëndetje, përshëndetje të dashur miqtë e mi. Në fakt ju kërkoj shumë falje për këtë video pak më amatore, por ndodhem në hotel, por nuk mundesha pa bërë një përmbledhje në fakt të një lajmi që sonte na befasoi të gjithëve. Sonte janë dy finalist, por unë dua të flas më së shumti për Mimoza Ahmetin dhe këtë video dua t'ja kushtoj finalistes së parë. Ashtu si që edhe unë e thash ditën e sotme, do me thënë ndryshe nga Big Brother, nuk prisja që Ferma VIP të bënte një moment glamur. Do me thënë një moment që kur ta prezanton të Mimozën si finalisten të parë të këtij edicioni, si finalisten më të dashur të publikut, të bënte një moment magjik, të bënte një moment fisnik në fakt kundërdrejt Mimozës edhe kundërdrejt vlerës së saj, sepse Mimoza ka dhënë shumë vlera në Ferma VIP. Por gjithsesi nuk ndodhi kjo gjë, do me thënë emri i saj ishte shumë thjesht i thënë, jo shumë glamur. Tani, a e prisnim ne që Mimoza të ishte finalistja e parë? Si funksionon një produksion dhe si funksionon në të vërtet publiku? Unë e thash edhe ditën e sotme, produksioni ndoshta edhe nuk ka dashur që Mimozën ta nxjerrën finalisten e parë, sepse Mimoza, dinamika e Mimozës, energjia e Mimozës, ndoshta i duheshte edhe këto 4 ditë, ndoshta i duheshte edhe këto 4 ditë, e them. Por e kishin me patjetër që ta bëjnë këtë lëvizjen, sepse i gjithë publiku shqiptar do të ngrihej në këmbë dhe do të thonte se pse po bëhet kjo padrejtësi, pse po ja bëjnë konkretisht këtë padrejtësi Mimozës dhe cila është arsyeja që mundohen që Mimozën ta nxjerrin kaq keq. Do me thënë, kjo është logjika ime që produksioni mund të bënte për interesat e tij. Por në fund të ditës, do me thënë, mua më pëlqen që natën e sonte u vlerësua vota e shqiptarëve, u vlerësua ajo impenjimi për 3 muaj me radhë për ta ndjekur Fermën VIP, sepse realisht ka njerëz që edhe kanë lënë punën, kanë lënë përditshmërinë e tyre, për të qenë sa më afër fenomenit Mimoza. Dhe për këtë rast, përzgjedhja e Mimozës sonte si finalistja e parë e këtij formatit nuk ishte shpërblim vetëm për Mimozën, por ishte shpërblim për të gjithë ato ndjekës, për të gjithë ato shqiptarë të cilët dhanë maksimumin e tyre që të jenë pranë Vision Plusit. Tani pyetja që më së shumti po më shtrohet, sepse kam patur mesazhe të ndryshme, Tiron Mimoza është finalistja, si e pe Mimozën, gëzimin e saj. Unë e shoh Mimozën shumë të zgjuar, e shoh Mimozën shumë të logjikshme, nuk e shoh një Mimoza që nuk e ka kuptuar që do me thënë jashtë po bëhet nami për të, jashtë po bëhet zjarr për të, nuk është Mimoza që nuk e ka kuptuar. Mimoza është shumë e shkatët, Mimoza ka kuptuar çdo detaj se në të vërtetë çfarë po ndodh jashtë. Mimoza ka arritur ta kupton që është shndruar në fenomen, e duan shumë, Eduard Trokasin, është një nga personazhet që do me thënë ka bërë për vete një publik dhe Mimoza pak e shumë e dinte shumë mirë që ajo do t'jetë finalistja e parë, do me thënë, dhe sidomos përballja me Romirin ishte e qartë se do shkonte, por kishte ca pikpyetje që mos vallë produksioni do bëj një lëvizje tjetër, por gjithsesi produksioni u tregua zotëri në këtë formë, do me thënë u tregua profesionist që e çoi Mozën ashtu siç publiku në fakt dëshironte që Mimoza Ahmeti të ishte e para në finale. Mimoza, me patjetër që ka realizuar një ëndër të kamoshme, Mimoza është artiste goxha vite në skenë, por nuk e ka patur fatin që të ndërton bagazhin e saj të pasurisë, do me thënë ka vepruar dhe ka punuar dhe ka jetuar me kushtet të cilat ja ka dhënë jeta dhe mendoj që Mimoza këtë javë, këto ditë të mbetura në Ferm, do t'i shijon vetëm me faktin që do të kënaqet dhe do të argëtohet me Fermën, do me thënë nuk ka më presione, nuk ka më lodhje, Mimoza nuk do të lufton për çmim sepse unë mendoj që çmimin e madh ajo e ka arritur ta bën. Atë çmimin të 200.000 eurshit, Mimoza e ka nisur që në ditën 1 dhe po vazhdon që deri në ditën e 81. Dhe mendoj që Mimoza e di shumë bukur që nuk duhet më të lufton, por me sportivitet, me dashuri dhe me energji të mirë, ajo do të jetë fituesja e çmimit të madh. Por ka një gjë. Tani ne duhet të jemi të gjithë pranë Mimozës. Mimoza ka më shumë se kur nevojë për ne,
për të qëndruar ne pranë saj, për ta ndihmuar ne atë në një dimension të votave. Domethënë duhet të gjithë të votojmë që Mimoza të shkon si fituese. Edhe pse kjo gjë dihet, Arbana, unë në fakt nuk kam dyshuar asnjëherë tek Arbana, por gjithmonë e shikoja kur dilte ndonjë banor, pyetjet si drejtonte Arbana, ishin pyetje në kuptimin që domethënë u alinte me dije banorëve të tjerë, po mirë mo, ju nuk e keni kuptuar që Moza për shembull është fituesja, ju nuk e keni kuptuar që Moza ka këtë energjinë, ju nuk e keni kuptuar që Moza ka këtë forcën për ta fituar fermën. Pse grindeshit me Mozën, pse bëni dinamikat me Mozën, pse bëni zënkat me Mozën. Domethënë ka qenë pikërisht kështu ka qenë forma se si janë bërë bisedat dhe unë mendoj që Moza tashmë është më e reatuar se kur. E lumtur, e kënaqur, unë nuk mund të them që banorët e tjerë u lumturuan, sepse secili dëshiron që të jetë në finale, por tek Moza pash vërtet një sinqeritet të madh, pash vërtet një lumturi që realisht unë nuk e kisha pritur që ta shohte Mimoza këtë lumturinë. Më thënë Mimoza e kishte pikën e dobët të saj që ta fitonte këtë fermën. Mimoza arriti e fitoi, e arriti me sinqeritet dhe domethënë ndryshe nga formatet e tjera, Mimoza dhe Luizi tashmë janë dy shembuj se si duhet të bëhet ferma. Mimoza ishte në natyrën e vet, në tipin e vet, në njeriun e vet, në këtë personin që vetëm Mimoza diti ta bën në fermë, domethënë ishte spontane dhe Luizi ishte spontan. Por gjithsesi uroj dhe familjes së Mimozës, të cilët kishin reaguar menjëherë, edhe pse diheshte se Mimoza do të ishte fituesja, dhe unë mendoj që produksioni i fermës, konkretisht Eduardi dhe Arbana Osmani, kanë fituar një diçka shumë të madhe se kjo, dhe diçkaja më e madhe që kanë fituar ato, përpos 200.000 eurove që do t'ja japin Mimozës, ato kanë fituar një besim shumë të madh tek publiku shqiptar, të cilët do t'jenë ndjekës të fermës vazhdimisht. Jo sot, më thënë do t'jenë vazhdimisht. Dhe mendoj që kjo i ka bërë që t'jenë pak më të vëmendshëm, më të përkushtuar drejt punës, pasionit, profesionit, që ato tashmë këtë pasionin e kanë ndërtuar në një profesion të tyre dhe po korri një sukses të jashtëzakonshëm. Unë i uroj edhe një herë shumë urime Mimozës për këtë shampion, realisht është bërë një shampion dhe duhet të qëndroj gjithmonë në këtë stadin, sepse po sjell një energji fantastike, një energji të jashtëzakonshme që vërtet na bën të gjithë sa duam. Edhe një herë urime finalisten e parë, gjithashtu uroj që ta shijojmë edhe momentin e fitores. Jo më kot, domethënë nuk i uroj finalistët e tjerë sepse dihet më që domethënë kush e fiton fermën.